Për ata që janë të interesuar për historikun e familjes, të shkojnë për teja saj që mund të marrin nga dokumentet apo të afërmit. Kjo realizohet nëpërmjet disa testeve, njëri prej të cilëve është ai i kromozomit Y. Kromozomi Y përcillet nga babai te djemt, kështu që duke analizuar elemente specifike të këtij kromozomi, neve mund të gjurmojmë paraardhësit nga linja e babait. Kjo është një mënyrë për t'i dhënë përgjigje disa pyetjeve nëse familje që kanë mbiemër të njëjtë kanë lidhje gjenetike apo jo. Për herë të parë këto teste janë ofruar popullatës në vitet 2000, ndërsa në Shqipëri janë rreth 600 meshkuj që kanë kryer këtë test. Sipas të dhënave tek projekti shqiptar i ADN-s, 75% të linjave mashkullore në popullatën shqiptare e kanë origjinën në Ballkanin Perëndimor nga periudha e Broncit, pra 3000 deri në 5000 vjet më parë, bashkë me grekët. Ndërsa nga grupimet e tjera, gjurmët madhe gjenetike kanë lënë 12 gote dhe slave, që përbën 20% të linjave mashkullore shqiptare, ndërsa lidhja me turqit dhe romanët është shumë e dobët.